Serbia ka arrestuar Milan Radočić, i cili ditë më parë pranoi përgjegjësinë për organizimin dhe drejtimin e sulmit armatosur në banjës të Kosovës. Këtë e konfirmon Ministria e Brendshme e Beogradit bashkë me njoftimin se atij i është caktuar masa e paraburgimit për 48 orë. Autoritetet nënvizojnë se prokuroria e lartë publike në Beograd ka ngritur një kallëzim penal ndaj Radočić. Por nuk saksohet se çfarë akuzash rëndojnë ndaj ish nën kryetarin të listës serbe. Policia serbe ka pastisur banesën dhe objektet tjera të Radočić në Serbi. Më 30 shtator, ai u përgjigj një ftesë të autoriteteve serbe për të dhënë versionin e tij lidhur me atë që ndodhi në Banjsk, në Kosovë. Më 24 shtator, avokati i tij mbrojtës lexoi letrën ku merrte përgjegjësitë plot, ndërsa në shumicën e fjalive përpiqej që të shfaqësonte serbin, presidentin Vučić dhe listën serbe. Mes rreshtave konfirmoi dhe akt akuzën autoriteteve të Kosovës, teksa theksoi se synimi i sulmit armatosur ishte nxitja e rebelimit serbe lokal në veri të Kosovës për të vendosur një lloj autonomie me forcë.